50 vite më parë, në një qytet të Francës, një emigrant, Xhaxha Ibrahimi nga Turqia, tashmë i shtyrë në mosh, kishte një dyqan ku shiste ushqime. Dyqani ndodhej në katin e parë të një godine, ku banonte një familje çifute. Kjo familje kishte një djalë 8 vjeçar, i cili quhej Xhad. Fëmia e tyre ishte mësuar që çdo ditë të zbriste në dyqanin e Xhaxha Ibrahimit dhe të blinte ushqimet e nevojshme të familjes. Përveç kësaj, sa herë që hynte dhe dilte, ai shfrytëzonte angazhimin e Xhaxha Ibrahimit me klientët e tjerë dhe i vidhte nga një çokoladë. Një ditë, djali i vogël nuk arriti ta marrë hisën e tij të çokoladës së përditshme. Por, me të shkelur pragun e derës, dëgjoi zërin e ëmbël të Xhaxhait Ibrahim, që i thoshte: "Harrove të marrësh çokoladën tënde të përditshme, birr." Xhad ngriu në vend. Ai kishte menduar se ja kishte hedhur atij plaku matuf. Gjeratër, kishte besuar se ai nuk kishte kuptuar asgjë. Menjëherë u kthye dhe filloi të lutet, përgjërohet dhe premtoi se nuk do e përsëriste më atë akt të turpshëm. Xhaxha Ibrahimi i buzëqeshi dhe i tha: "Jo, dua të më japësh fjalën, se nuk do të vjedhësh gjë gjatë gjithë jetës tënde. Veç kësaj, çdo ditë që do të vish në dyqan, do të marrësh nga një çokoladë si dhuratë prej meje." Xhad pranoi dhe uli kokën i buzëqeshur. Vitet kalonin dhe Xhaxha Ibrahim u shndërrua në një prind të dytë, madje edhe në një shok të ngushtë. Sa herë që Xhad ndihej keq, përballej me ndonjë vështirësi dhe donte t'i çajë hallin dikujt, drejtohej për tek Xhaxha Ibrahimi. Pasi e dëgjonte me vëmendje, Xhaxha Ibrahimi nxirrte një libër nga sirtari, ia zgjaste Xhadit dhe i kërkonte ta hapë në cilën do faqe. Mandej, Xhaxha Ibrahimi e merrte librin dhe e lexonte diçka në faqen përkatëse. Pasi e mbyllte librin, i tregonte Xhadit si duhet të vepronte në atë rast. Gjithmonë, zgjidhjet edhe ndihma e Xhaxha Ibrahimit ishin qenë të efektshme. Kaluan plot 17 vite dhe marrëdhëniet mes dy miqve veç forcoheshin. Tashmë Xhad kishte mbushur 24 vjeç, ndërkohë që Xhaxha Ibrahimi kishte mbushur 67. Para se të vdes, Xhaxha Ibrahimi kishte lënë një sënduk, brenda të cilit kishte vënë librin në të cilin gjente zgjidhjet për shqetësimet e Xhad. Ai kishte porositur fëmijët e tij që këtë sënduk, pas vdekjes së tij, t'ia jepnin Xhadit si dhuratë. Sigurisht që Xhadu mërzit shumë me vdekjen e mikut të tij më të mirë. Fëmijët e tij ia dorëzuan sëndukun. Pasi e hapi, pa në librin, të cilin e vuri më njanë. Një ditë, përballet me një problem të madh nga ato që dinte t'ia zgjidhte vetëm Xhaxha Ibrahimi. Menjëherë në mendje i erdhi libri në sënduk. Hapi sëndukun, nxori librin, e hapi dhe pa që ishte shkruar në arabisht, gjuhë të cilën nuk e kuptonte. U nis për tek një kolegu i tij tunizian dhe i kërkoi t'i lexojë diçka. Mandej, Xhadi tregoi për hallin që kishte dhe kolegu tunizian i tregoi si ta zgjidh. Xhad shtangu në vend. "Çfarë që nga ky libër që ofron zgjidhje të gatshme?" pyet ai. "Është Kurani," ia ktheu tuniziani. "Ky është Kurani, libri muslimanëve?" pyeti Xhad. "O," ju përgjigj tuniziani. "Çfarë duhet të bëj që të bëhem musliman?" pyeti Xhad. "Të thuash, dëshmoj se nuk ka zot tjetër të merituar përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij," i tha me një frym tuniziani. Xhad tha aty për aty: "Dëshmoj se nuk ka zot tjetër të merituar përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij." Kështu, Xhad u bë musliman dhe që atë ditë zgjodhi për emër Xhadullah Kurani. Që atë ditë vendosi që pjesën tjetër të jetës t'ia kushtoj Kuranit dhe mesazhit të tij. Ai e mësoi përmendësh Kuranin, e kuptoi mirë dhe filloi t'ua prezantoi njerëzve të tjerë në Europë. Një ditë, ai kishte hapur mushafin që ja kishte dhuruar Xhaxha Ibrahimi. Brenda tij ishte harta e botës. Mbi hartën e Afrikës ishte firma e Xhaxha Ibrahimit dhe poshtë saj: "Ftohen rrugën e Zotit me urtësi dhe butësi." Këtë ai e interpretoi si një porosi nga ana e Xhaxha Ibrahimit, të cilën vendosi ta zbatojë menjëherë. Kështu e la Evropën dhe u nis drejt Kenjas, Sudanit të Jugut, Ugandës dhe vendeve të tjera afrikane. Ai u bë shkak që fiset Zulu të pranojnë Islamin. Pasi kaloi vite të tëra duke i prezantuar banorët e kontinentit afrikan me Islamin, Xhadullah Kurani ndërroi jetë për shkak të sëmundjeve që kishte marr atje. Ai ndërroi jetë në vitin 2003. Dy vite pasi kishte ndërruar jetë,
nëna e tij me besim fetar hebraik, përqafon Islamin në moshë të thyer. Ajo tregon se 30 vitet e fundit i kishte kaluar duke u përpjekur që të ndryshoj mendjen të birit që të kthehet sërish në fenë të parve. Me gjithë arsimin e lartë dhe aftësitë e saj bindëse, ajo dështoi në këtë mision. Sa kaq, xhaxha Ibrahimi, ai burri moshuar dhe i parë simuar musliman, kishte arritur që t'ia ndryshoj besimin të birit të saj. Përse e pranoi Islamin xhat? Ai vetë tregon se përgjatë 17 viteve, xhaxha Ibrahimi nuk e kishte dëgjuar asnjëherë të përdorë fjalë si qafir dhe qifut, apo qoftë dhe t'i kërkoj që të bëhet musliman. Gjatë 17 viteve, nuk e kishte folur as edhe një fjalë për fenë islame, hebraike, apo për faktin se ai vetë ishte musliman. Njëherë, dikush e pyeti se si ndihej rreth faktit që ishte bërë shkak që miliona njerëz në Afrikë kishin pranuar Islamin për shkak të tij. Ai u përgjigj se gjithçka ishte vetëm një pjesë e mirënjohjes që ndjente për xhaxha Ibrahimin. Historia e xhat me xhaxha Ibrahimin është bërë dhe film.